Bora dhe Donaldi kapen matë në Gjenova. Lajmi se Donaldi dhe Bora janë bashkuar tashmë nuk është diçka e re. Ndonë se Bora dhe Donaldi vazhdojnë të bëjnë lojën se nuk janë bashkë, faktet tregojnë të kundërtën. Është siguruar një foto ekskluzive e Donaldi dhe Borës, duke bërë pazare në Gjenova, duke bler veshje me ulje. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Po të njëjtat burime tregojnë se çifti ka qenë vetëm. Në fundjavë, larg të gjithëve, edhe për qetësinë e tyre, por jo, edhe aty u gjetëm. Ndërkohë që Romeo në anën tjetër bën mbledhje me stafin për emisionin, Donaldi shëtit me Borën në për Gjenova.